Në këta apësirë të intervistës do të flasim për zhvillimet rajonale, për nismën Balkani i hapur, qëndrimet e liderve politika shtu, si kunder edhe ndikimet që pritet kjo nismë të ketë në vendet e rajonit, me mua në studion, do të zotis për taktë topolaj diplomat, falemderit që jeni në studion e Ora News. Falemderit për ftesë. Filimir, si e keni par nismën Balkani i hapur? Për të që një sakt, mendoj që është një nismë e dyshimët. Pse? E sponsorizuar nga larg, nga lartë dhe me qëllime jo të pastra. Për Balkanin e hapur, naturisht duhet të jenë të gjithë Balkanasit, duhet të jenë të gjithë popuit, mm -hmm. dhe kështu në parim duket një gjë shumë e mirë. Por kushtet, rëthanat, koha, mënyra, pjesmarja, të gjitha këto lënë shumë për të dëshiruar. Mm -hmm. Së pari u hotë ideja që në Novi Sad me termin e përcaktuar mini shengjeni balkanik. Disi që ditë shumë ishte këj e mërtim, por para këti tjetrit, po themi këshu në mënyrë gjysën vulgare, ishte lullë. Balkani hapur, më mirë do të ishte të që është e sorës i hapur, sepse është produkt i... Babe Bir, Gjorgë dhe Aleksandrë Soros, të cilët e kanë shumë qefë këtë fjallën i hapur. Që nga fondacioni i hapur për Shqiprin, që kanë bërë për vendin tonë, shu dhe fondacioni në tyre, Soros, që është fondacioni për shëqërin e hapur. Shëqëri e hapur ka vetëm një kuptim, përveç emrit që të lë një shijet mirë, gjithë tjetër nuk ka. është një kriesë, një sajes e një miljarderi për të shtuar miljardat e ti. Duke sponsorizuar qarqe të majta, forca politike të majta, parti të majta dhe element të majt, naturisht të të majtës luksoze, që francezët shumë bukër e quajnë gëshist dhe lyks, ata duan të sjelin dhe kanë sjelin në fuqi, në pushtet, në shumë nga vendet e Evropës lindore, ish socialiste, ish komuniste, njerëzit e tyre me cilit pastaj, atë sponsorizim, atë investim që ata bëjnë, e nëzjerin të pak të në tre ose katër fish. Dhe kështu ka ndodhur edhe me iden e mini shengenit balkanik, ide e hedhur në përmjetet transplantuar të Aleksandar Vucic, të Rama dhe të Thaci e një dhe me emrin si nisme e novisadit nga që atje u hotë për hertë parë, dhe tani në shkup, në të fundit, që duhet tjetë si mas radhës në Mosgabov shë i u i quajtë Balkani i hapur. Mm -hmm. Kjo më kujton në një, një mënyrë disi që sharake atë momentin kur u përcektoj ndërimi e emrit të partisë të punës të Shqipërisë, ishë partisë komunistët e nëverhojgjës dhe Ramizalisë, Dere sa vendosën të avinin ja emrin Partia Socialiste e Shqipërisë. Shqipëris. Pati zëra që dalë me kushkoni se është uh -huh. i njëjti emrë me Partin Socialiste të Sërbis, të të Mbetur, të Miloševiqit. Dhe u dukë si kuru fashit dhe po luftoj ose po kërkoj një emrëri në fund, në mënyrë të qëdiqme ose aspekt të qëdiqme, po ta kuptojmë, u vendosë emri partije socialiste. Oh. Edhe një të gjë është edhe me këtë. Nga mini Schengen kemi Balkanin e hapur. Që është këtë Balkanin hapur? Ka 30 vjetë që Balkanin nuk është i hapur në kuptimin e levizjes e lirë të njërzën një mënyrë apo në një tjetë. Aqë më shumë që Shqipëria, duke qenë pjesë e Schengenit mathë, u pranua prej që në 2010-ën, nga bashkimi Europian, që Shqipëris dhe Shqiptarve t'ju hiqen vizat. Gje që s'ka ndodhër me Kosovën. Kjo ishi një nga rritjet më të mëdha, bashkë me pranimin në NATO, me vizitën e presidentit në detyr, në atë kohë, George Bush Jr., i riu, këto ishin tre evenimentet më të mëdha, jo vetëm për Shqipërinë, për dhe për kombi Shqiptarë. Gjus me cilit për fatë keqë, Kosova sotë, nuk e gëzon të e në lëvizjes lirë. Dhe do t'ishtë shumirë, që të më nësëmbete e Kosova i vetëmi vënd, pra vëndi i fundit në Europë, që nuk ka të drejta në Lëvizjes në zonën Schengen. Ndërko që Kosovarët, kur ishim pjesë e Jugoslavis, titiste, dhe ta athejme dhe këtë, të pak të në kishin pasaportat Jugoslavë dhe shëtistin, ose punonin në gjithë botën përshri dhe shtetet e bashkurët Amerikës. Nga kjo pikpamje, Balkani i hapur, i përgjusmuar plëtsisht, sepse janë vetëm tre shtete, Sërbi, Shqipri dhe Macedoni. Macedonia. Mungojnë Kosova. Dhe pse më ndoni se Kosova mbeti ashtë listës? A është ndoshtë a përgjësie kurtit për këtë fakt? Ja, në asim më nërë. Për kundër zi kurtin, unë do të vlerësoj, edhe pse është një politikan i të majtës të socialdemokrate, uh -huh. me bindjet majta, socialdemokrate, të moderuara, mendoj që është një politikan vizionar, është një politikan energjik, mbi mm -hmm. gjitha parimin e kombit dhe dhe dashuris i ka të shënjta, është një ri që befasoj shtypin bëtëror me intervjisen që tha brënda burgut sërb, në kulmin e e gërësisë e regjimit karikatur të Milashevicit, mbajti një fjalë të mahnitshme që të gjithë gazetarët dhe pastaj medjat vizive dhe të shkruara, e paracitën të plot, një fjalim të tjil, me një guzim të tjil, rral të ndodhur në histori që të flitet si shfoli Kurti. Mendoj që Albin Kurtin nuk mund të shantajojnë dhe të kërcenojnë letë. A je pranoj dhe herën e parë largimin nga detyra për hirë të sëmirës pa. e Kosovës, por populli që gjykon më mirë nga djetë, e rizjodhi me gjysmën e totalit të votave, më sëthejmë edhe pak në bëgjusë më në zgabohem, pështë e një, dhe tani a i është kërëministri i Kosovës. Paradoksi e pa pranushmja, e pa besushmja, është që në këtë moment raportet Shqipëri-Kosovë në vënd që të ishin në apogjehu në tyre, në kulmin e vlazëris, mes dy shtetëve shqiptare, të cilët nuk i ndarë nësë gjë, historikisht nuk i ndarë, por vija administrative kufitare e shteteve dikurshme, sidomun se pas luftës ëftot, eksistante. Tani që kjo se eksistante, nuk ka më kuptim që Kosova të ndahet në Shqipëria. Dhe më ndoni se janë vendosur barjera politike me këtë nismë të gjithë dhe vendetë? është mëse e qartë që këtu është ndëgjuar diktati i mafë dhe i largët dhe i lartë i sorosit, që i ka ardhur shumë për, më tharë për shprejën dhe më popullore, për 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 simbasor eksit, i ka ardhur vërruqicit të parit, dhe miku të ti, shqiptar, kërë ton, Zotit Ramashenko, më falë, Zotit Rama. Në është më sugoja duke bërë analogjin me Lukashenko, në dhe ja bëjmë dhe ati nga një njërë gabim. E vërteta është kështu që kur nuk duhet të të kjo. Po shënjët u dhanë qartë që në kohën kur kriminisër ishte Ramush Sharadinej. Një nga u dhejtësit e fuqishëm të ushtrisë të imtarët Kosovës, një personalitet dinjitoz, që e kalar me gjakun e familjes të vlezërve e të hafrëmve të ti, lirin dhe papërsin e Kosovës, u bë dhe kërë minister i Kosovës dhe a për përhirë dë vërtetës ja qori masken i pari haptas e di Ramës. Zëmërimi Ramës është i njohur, hakmarë e ti është poa që njohur dhe a bëri që që mundur ta deklasifikojë. Por në fakt, dështoj, sepse u kuptu e qartë që vetëm për këtë gjësë mund të gjente Ramushi, a më tepër që biseda është bërë në sy dhe në prani të personalitete dhe të më dha ndërkontare. Dhe s'mund të gjenjeshte në këtë rast. Ndërsa s'jelja si me Kurtin është, thash, e papranushme, është e pa falshme dhe është në turpin e udhecis politiket shtetit shqiptar, jo të gjithë forcëve politike, se opozita në këtë rast është një pozicion shumë të qarë dhe shumë të drejtë, që pa Kosovën nuk mund të ketë. Balkan të hapur, e apo të mbyllur, si dhun le të qujnë ata, apo mini Schengen, apo maxi Schengen, por fjallet e opozitës bje në vesh të shurdët. Uh -huh. E veshur me një ambalajë Amerikan dhe me një miratim naturisht europian, e cila do një zgjidhje për konfliktin e math Kosovë-Sërbi, që njësëm të kreon për ose të të mashtron, të gënjen. Por, popullin e zhveshirë të gënjesh, mund të gënjesh një herë dhe dy, nuk mund të gënjesh gjithmonë. Fakti që u votua gati në mënyrë plebishitare, kurti, dhe fakti që bas shkupit, bas konferences të repalqe, Shqipëri, Kosovë, Shqipëri, Sërbi, Macedoni, pati një reagim të tilë në Kosovë, kjo është do me thënja e qartë. Ajo për cilën unë të jemi sinqert, nuk e prisja, është reagimi i vakët, i fëtot, indiferent, me në fregist i opinionit shqiptar, në mënyrë të veçant i një pjesë të madhe të medjeve që kanë qeftë të vën fjallën televizioni kontarë, gazeta më e madhe, gazeta më e vogërë, pa kërëndësi ka, ndjenja kontare e zbet, e zverdhur, e dopsuar, në gjëndje lipotemie, gati për i bjetë fikët në djenjës komtare shqiptare, para një aktit të tilë, nuk du të apërdorat të termin të rathëtise, në kam që në kone komandant qoftë largut, por është shumë afer të rathëtise dhe qështë shqiptare. Si mundet, ndërko që qeveria shqiptare dhe kërminisë e rama duhet ishin në avangard të kërkesës që me gjdo kusht duhet të përfaqësohet Kosova, po që të përfaqësohet Kosova, jo me lojra fjallës, jo i kemi dërgu fjallë, jo i kemi dërgu ftes, Kosova ka të drejt të kërkoj një. Dhe sikur faljet të kërkoj Vucicit, kë gëbëllës i Miloševiqit, një me rëni me mëndë, sikur në Gjermaninë e pas luftës, në Gjermaninë e Konrad Adenauerit dhe Helmut Kolli dhe Angela Merkel dhe Schröderit dhe Schmidit e të tjereve, të ishte Gëbel si president i Gjermanisë. Dhe si është një ju që ndrimin e Vucic, pasi e komentoj këtë nismë, vishka Vu, qe... pozitive dhe konkretisht ndoshtë opinionin tuaj sa i përket nismës, me ndoni se do të ketë vijimësi dhe ndoshtë një përfundim pozitiv ndryshën nga nismat e tjera që kanë dështuar? të gjitha kanë dëshuar dhe kjo të tjetë krye dështimi për mendimin tim. As një shënjë nuk ka dhe as gjithë s'ka lëvizu, dhe as mund të lëvizu dhe as gjithë nuk mund të konkretizot me tre të ashtu marveshje, marginale, periferike, pas një rëndësi. Dhe që në kujtojnë, marveshje të titës me në vërhojgjën, fil pas luftës, me parullën famkeqë i Jugoslave, bratëzvo i edinzvo, bashkim, dhe vlazrim dhe bashkim. Nuk ka si të ketë. Jo se jemi për vazhdimësin e konfliktit. A që më tepër të konfliktit armatosit që do t'ishtë fatal për gjithë Balkanin, edhe për të dy popët, shqiptar dhe Serbë. Por që t'kallohet ka që letë, lufta, agresioni, i armatës Jugoslave, i paramilitarve të tipit Arkan. I mercenarve të ardhur nga Rusia dhe vëndet tjera të ortodoksis staliniste të dikurshme dhe të harrohen 13.000 dëvrarët, 20.000 vajzat dhe gratë për dhunuara, 36.000 të plagosurit, 188.000 shtëpit të djegurat, shkatruar dhe objekte social kulturore, një milion, rreth një milion të deportuar me dhunë në Shqipëri, Shumica dhe pjesa tjetër në Macedoni dhe pak në Maltëzi, pa kërkuar falje, kjo është utopike, du më dhëmë nuk mund të ndodhë kur, por dhe nëse kërkon falje, unë do të i referoesha kërëministri të fundit polak komunist, i cili, duke i bërë thirje ndërgjegjes së ti, por dhe ndërgjegjes kontaret polakve, tha, për çka i kemi bërë ne në 25 vjetë popullit polak, edhe si kur një mi herë të na t'i kërkojmë falje, a i s'duhet në falje. Kështu ndodhë edhe me Vucicin. Ka veshur lëkurën e qingjit, është shumë entuziasë dhe euforik nga që konsiderohet mik i Ramës, dhe të shina bën qëngjin ujku i vjetër Vucicit. Po kush ishte Ministeri i Informacionit dhe i Propagandës së Miloševiqit në kulmin e agresionit dhe krimeve, masakrave dhe gjenocidit, duke marrë për shëmbull njërën nga masakrat atë të raqakut që i famshmi edhe i shkelqyri ambasador Amerikanë në OSB William Walker, e vërtetoj botërisht, e filmoj dhe e publikoj, e ndërkomtarizoj. Atëhere bota reagoj dhe Europa, naturisht po e po, shtetet e bashkuara, NATO-ja, vendosin, ngritën avionët nga bazët e Italisë, Sigonella dhe Aviano, dhe bombarduan deri dhe kryesën e tyre Jugoslavinë dhe kryqytetin e saj Beogradin. Në këto rrethana, unë do të thosha që edhe nëse vuqi që i kërkon falje, që se ka ndërmënd të bëj, po dhe sikur, Kosova duhet me ndohet shumë. është akoma i freskët gjaku i derdhur. është akoma i patharë këj gjak. Janë nënë atë u janë ekzekutuar deri një më dhjetë fëmi i parasyve të tyre dhe babalarët. U janë vrarë djemët. Në mënyrën ma më absurde, pa bërazje në shpinë atyre janë ekzekutuar. Po jo një rast e dy, po me djetra dhe me qindra. Dhe është kërë vucic, që në hiqet shumë i dashër, dhe që deklaron pa usku nga turpi, se turpin zbesoj të njohi a i loj burri, që tani mund të uthtoni, thot të lirë nga Beogradi në Tiranë të ndurës, se vdesin për detin ata, aty e kanë pikën e dobet. Andra, shekullore, që nga shekulli 7, kërë u qfaqen, se ata erdhen nga stepat, kur Dardania egziston prej mira vjetësh, dhe i lirë Dardan ishin aty, erdhen me dëshiren të dali në det, nuk jam rritë në kur. Edhe në periudën e mbretrisë, Serbo-Kratë o Slovenë, dhe në periudën titiste, ata dollën në det në primjet të tredve, në primjet kroatëve, apo slovenëve, ndërsa, ose të zi. Ndërsa, ndra e madhe e tyre është dursi, edhe vlora, edhe shëngjini. Gje që besoj kur nuk do të realizohet, jo se ne u andalojmë, edhe sot ke plotë sërbë që vinë pa, turista, turista, unë ka. në vlorë kam që në gjithë të perju dhe jam, dhe i shofa të jasë i trazon njëria si gjese. Shqiptarët kur nuk kanë qenë agresiv, dhe historia nuk nje një luft shqiptare të ketë sulmuar fëqinjit e vetë, jo më të tjerë pas fëqinjit kur. Me gjithë atë, unë do thosha që me Vucicin nuk mund të ketë mërveshje, mund të ketë bisedime, natyrish në garancin e Europjane. Kërëtari Komisionit jashtën Borej, Spanjoli Borej, i tërguali i posaqëm për negociatat Lajçak, Slovaku Lajçak, ishë Ministri jashtëm, të dy për përfatë keqë, përfajsojnë dy vënde të cilat nuk e njohin Kosovën. As Spanja dhe as Slovakia. Mm. Dhe është nonsens politiko-diplomatik që fatin e visedimeve dhe negociatave sërbo-sërbo shqiptare, sërbën kosovare, ta kënë në dorë dy personalitete, vëndet e cilve nuk e njohin Kosovën. Ndërkohë që duhet i shte e kundërta. Pse? Sepse raporti i shteteve të bashkimit e Europianë, që e nje Kosovën me shtetet që nuk e njohin është uhum. jeshtë zakonisht i shdrejtë. Janë 22 që e njohin edhe janë 5 që nuk e njohin. Pra janë gati 4 herë i gjysë më shumë këta. Dhe ti vë përfajsus dy, Personalitete të këtyre dy shteteve që nuk e njohim, sovën. Për ndaj dhe nga kjo pikpanje, mendoj se është e gabur. Europa, po gabon. Europa nuk duhet të shkojnë në atë përcaktimin disi të diskutushëm, mm -hmm. po për kohën, mendoj se ishte e mi i sakri i fishtës. Nuk në e lejon e ti ka të themi, fishta ka guzuara, është ishte gjeni, kombiton, dhe nuk ishte nacionalisti smurë. Akuzet kanë qenë shumë të poshë, asë ka qenë profashist asë njëherë. Pishta ishte njëri i palëcës se kombit shqiptarë dhe i egzistencës së, së popullit dhe të kombit shqiptarë. A i e ka cilëcu me një fjalë të fjallorit vulgar dhe banal Europën. Unë mendoj që nuk është më ajo Europë, por shënjët të tila ka dhe gjeniu tjetër ka dare, jo rastësisht është i pari, se më ndjetë më dha në momentet tila kyqe, krucialet historisë shqyën, është i pari që tha, po vijen, kujdes të Shqiptar, se po vijë në reshenja të një pendese të Europës për bombardimin e krijesës së sajë. Dhe fakti që po elastojnë ka që shumë këtë daqiqë, është vërtetimi i fjalëve të kadares. Tani, dy fjalë vetëm për daqë, këtë valë, vëqëqin. Sa po jemi njohur me një fakt të pak kontestushëm nga asku, sepse zhërtar i mësuar nga Prokuroria e Lartë e Sërbis, ku një grup gangsterësh politikë, serial killera, vrasës biznesmenësh dhe politikanësh, njërës të botës së nëndeshme, të Beogradski podrum, njërës të klaneve mafioze sërbe, Në këtë rast, klani Kavac është një klan Sërbo-Malezijës. Njëri kryesori i tyre, bashkë me bashkëpuntori në timët ngusht, kanë deponuar në, në garancine super pentitos, e super të pandeurve, që ata janë përdorur, ose më sakë, janë keqë përdorur nga Vucicin. A i tregon me orë dhe me vënde se ku është takuar me Vucicin në kë hotel dhe restaurantë, qëfar kanë biseduar, se si i kam isi me djalin e math të Vucicit, Danilon, me vlan e Vucicit, me vlan e kryeministres lesbike Ana Brnabic, me ministrin e brëndqëm famkeqin Vullin, dhe me shumë të tjerë nga bota e politikës edhe e shërbimeve sekrete, shërbimeve të sheta të mbrojtës së sërbisë. Qa fletë kë fakt? Si mundet një president i ashtë të quajtur demokratë si që është, ose si që pretendon tjetë vëqishit, të ketë miqësi, dhe me kë në kujton kjo analogi, uh -huh. po t'i referohemi politikanëve tanë të të majtës. Pa shikoj një parlamentin dhe disa në radhë një seri krye bashkjakësh që dollën u flakën tutje nga vendimet e gjukatave dhe prokurorive tani dhe spaku me radhë. Sa deputet ikën nga i parlament, si të implikuar me krime, si të dënuar në vëndet e Europës, ku kishin qenë emigrant dhe ishin marrë me trafike të drogës, të qenive njërzore, të prostitutave, e tjere, tjere. Dhe kërë e bashkjak, po këshu, janë disa bashki të Shqipëris, pa kërë e bashkjak, sepse ligji dhe kriminalizimit i kanë zjerë aut, i kanë zjerë jashtë. Po këshu shumë deputet të këti parlamenti, që ishte, se të shi më në fund të shpërnda, dhe kjo analogi me këta element, plus bota tjetër e nëndeshme edhe e krimit shqiptar, e lidhur dhe e fuqishme ndërkomdalisht, nësë harrojmë që në Britaninë e madhe, numërin më të madhe të të burgosurve të huaj e përbën shqiptarët të rëthimi e gjashin. Britania është detyruar, të japi fonde, se po t'im baje ati i shkojnë të 7-10 milion pound, nërsa këtu po të ndërtojnë e i burk i shkojnë një 7-10-18 milion. Naturisht, ka shumë gjëra për të thënë, unë do të mirë presë që ofë se ke edhe në i pyëtit fundit. Po, shkurti mishë po. për para se të mbyllim, duke thënë dhe atë të që farëpërmëndë më herët, pra, këj forum, këj nis, kjo forum, kjo njësë më shkaktoj sërish debate me Stiranës dhe Prishtinës, dhe në fakt, që farë nuk përshko me diplomacit e dy vendeve dhe këto marveshje të arrituran në forumin e shkupit, që farë ndikimi pritet të kënë në rajon? Do shkurti mishë për para se të mbyllim. Po, që këtu pajtori është i të qartë dhe i dukshëm, kjo nuk ka asë një diskutim. Në rasin më të mirë, është një paternalizëm i papranushëm i Ramës, ndaj Kosovës. A i fletë si kur e ka zjedhur kush, i në shmredhur një kuvënd komtar shqiptar, s'ka rëndësi se kun Prishtina në Tirana në Shkupën, në Urqinën të Ivarë, dhe a i flet dhe në emër të se atje, a nuk është shtetë më vete, nuk është shtetë i pavarë që nga shkurti i 2008-ës, sigur atje nuk ka qeveri, nuk ka president, nuk ka parlament, dhe këj krye e paternalisti i kombit, këj vendos edhe për Kosovën dhe flet dhe në të saj. Hmm. Kjo është e para. është e pa e pa falçme, edhe e dënushme. Kosova i ka zjedhur vetë liderët e saj, edhe politikë të partive, edhe të shtetit të Kosovës. Dhe i zhjidh vetë këtë punë. E dyta dhe akoma me përpranoshme është raporti që a i ka vendosën. Pamëthu e tjetë o mbledhje e para me buj me ato stër të tavolinat e më dha, falë tavolinat e stër më dha, me lulli, me flamurë, me kushkuan ato mbledhjet për buj, për show, propagandistike ku janë qa u realizua, asgjë. Për kundra zë ju vumë dhe traun atje të rruga e kombit e tuneli, edhe u thamë paguani që të hyni në atë që ata e patën ndër një shekullore. E ndërtoj qeveria e kërministit Berisha, këta i vumë traun. Se mbeti Shqipria për ato 5 euro që do t'i japin vlezrit e saj të Kosovës. Që ajo duhet ishte një antant kordial, marveshje e përzëmërt, vlazërore, e cila asë që duhet të diskuton taksën e rrugës. Plus pengesat të tjera, plus një mentalitetit tjilë që këta nuk din të bëjnë politikë, këta duhet të digjojnë Europën, këta duhet të digjojnë Amerikën, duhet të pranojnë Vucicin, si mërë të pranojnë. Po sikur në familjen e Ramës, apo të dikujtojnë, edhe timen, edhe të adetimen, të kishin ndodhur krimet tila të përbindshme, në sy familjes, të nënës e të babës, të motrave dhe fmive të vriten një më dhjetë të një shpije. Falin, si ti falesh më? Si ti falesh? Përëndaj, unë mendoj që politika shqiptare, në mënyrë dhe veçantë, ajo që sot është në pushtet, dhe që për fatë keq i ka dhe gjitha pushtetet, nuk di unë të ketë në i pushtet tjetë, opozita edhe atë pak pushtet që pati e dorëzoj që përmendimin tim në atë periudhë bëri mirë, po të gjykojsh sot në prizmin e sotëm delë që ndoshta shta ishte inzituar dadje nga parlamenti, por unë dhe të thosha si fjalë të fundit këta, nëse me parlamentin e ri, nuk veprohet në bazë të kushtetutës dhe ligjeve të Shqipërisë, dhe në bazë të interesit të math komtar Shqipëri, Kosovë, Macedoni, Malizi, për pjesën shqiptare. Flasë, punët dë shkojnë keqë dhe më keqë. Sepse, në të parë, kryiminister nuk do të thotë se je pejgamberi. i do të thotë të konsultohesht me presidentin, që ka për gjithsin e madhe për politikën e hashme, dhe dekreton dhe ambasadorët, të konsultohesht dhe të vendosësh me parlament, që s'ka parlament, të përësësh dhe kryesin e tënde, nuk po them kryesin e përdësë, po si opozit pa tjetër duhet të respektojsh dhe ti marrë dhe të pyësësh edhe asamblen socialiste, edhe qeverin tënde me firmen e të gjithë ministrave, pasaj të njësësh në Beograd, në Shkup, apo ku të kesh qef. Rama është vetë ali, vetë kadi. Vetë firmos, vetë vullos. Kështu thot populli. Se ku do e qoj kjo, do të ashojmë, po unë, parëshikoj, një fund jetë mirë politikë. Nuk mund të ketë sukses një autokraci e tilë tipike putiniste dhe erdoaniste. Nësa do t'imitoj këta të dy, Rama shumë shpet do të dështoj me Turkë. Do kisha për të tëmë. Qartë, zëti të unë ju falenderoj që ishit në studio në Eura News për zhvilluar këtë biset së bashko. Edhe unë ju falenderoj për ftesën, edhe më vjenë mirë që televizioni juaj është i ndjeshëm, edhe ka ditë në kësaj konference, a i kërkon mendim nga ne që punuam në mënyrë modeste, në, me një kontribut modest në diplomaci, dhe nuk është si disa televizione që thashtë dhe në filim, emrin e ka në komëtarë, për në fakt, e kanë harruar se që bëhet në dëm të kombit edhe të aktualitetit politik balkanikë për shqiptarët. Plot.